ngërru natën e parë nuk kemi mujtë me kalu kufirin, për shkak se kur jemi afru afër kufiri, kemi pa dë tenda poshtë, që ne kemi dëshu që janë tenda në fakt kanë qenë dë lumej artificial, dhe ne jemi detyru të kthehemi për shkak se pas kanë vu një pritë serbët edhe po kthehemi. Jemi kthy, ju e dini shumë mirë se çfarë mundësi e ka moshqyn ato bjeshk, që të secilën pjesë ta marrësh Kosovës apo Shqipëris i ke 7-8 rrugë, kam në gjendje normale, jo me ngarkesa që shtohen edhe dohër tjera. Edhe të nesërmen, kur e kemi marrë rrugën, e kemi pasë edhe një përqesh nga Shqipëria për të na tregu rrugën, e shahone pas taj Salilaj që i zbale e gjithë kolona tjetër. Edhe në atë moment që ka shpërthyer raketa ndryshuese për gjithë ushtarak të dinë që është një paralajmërimi fushës minuar, por ne vetëm u kthyem një natë përpara. Kthehemi edhe tash për një raketë ndryshuese, thash o burra, a shkojmë përpara, vdes një dy pushtar matë me shtim Kosovë. Edhe ne kam bërë edhe 7-8 hapa përpara, kam shkel minën me kom. Falem mbi zbola se lilaçi se do të thotë në ato momente nuk kemi kalu shumë mirë. Unë e ju më plagosë një fati madhë që e këmë pasë antiplumin dhe më ka shpëtu.